Pa, nëse po të zgjohemi, përshëndetje nga Prishtina. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Me mirëkuptimin tuaj në pjesën e parë të kësaj bisede do tentoj të ndalim në dy aspekte se si është komentuar në Kosovë, arrestimi i Ilir Metës dhe të marr këndvështrimin se si komentohet atje. E para ka të bëjë me krejt këtë spektaklin me procedurën e arrestimit dhe mënyrës që është ndërhyri policia. A është edhe në Tiranë kjo temë që është ka trajtuar më shumë se sa vetë lënda që Spaku e ka përpilu? Në fakt, në Tiranë është vërtet që pjesa kryesore që po trajtohet ose çështja kryesore është mënyra se si Spak arrestoi ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit, ish zëvendës kryeministrin, ish ministrin e jashtëm dhe ish ministrin e ekonomisë dhe kryetarin e partisë së dytë më të madhe të opozitës Ilir Meta. Kemi parasysh një fakt. Ilir Meta ndoshta është në të politikanët e vetëm që ka qenë vizitori më i shpesht i organit të drejtësisë sa herë është rrit. Nuk ka refuzuar kur. Ilir Meta mund të njoftoj kur të donte Spak, njoftoj se do të ketë akuzë, pak nuk ka, të viziton të bashkë me avokatin institucionet të Spak dhe arrestoj pas një problemi. I dërgoj njoftimin në zyrë dhe shkon të dërzoj pa as një loj problemi. Eshtë një person që ka bët qarë që nuk kam plan të abraktit Shqiprin, ose, në qërë se kishin plan të arrestojnë aty, Ilir Meta është me liqë qëqërojt me gardë si ishë president dhe si ishë kryeministër, qëqëroj makina e ti me makina të policisë dhe dërzoj në policinë e Tiranës. Asnjëherë për këtyre nuk është pare arsyshme nga Edi Rama, sepse mos mendoni se ka institucion tjetër në Shqipëri. Ati intereson të spektakli dhe përdhunimi publik ndaj ishë presidentit dhe rivajet ti Brenat Majtës për shumë vite. Edhe për ta terrorizuar opozitën dhe poplën, për të thënë se kur ja bëjmë këtë ishë president, imagino që farë bëjmë ju, por dhe për të dhënë një mesazh Spakut se ata që ju dalin kundër ju, unë u bëj këtë që i bëra dje ishë presidentit. Sot nuk e di nëse e keni ndjekur, por ishë kryeministri italian, Renzi, deklaroi: Shqipëria nuk është një vend si ne, nuk është një vend demokratik, ne nuk mund të dërgojmë emigrantët nga Bangladesh atje, sepse kur ja bën këtë ishë presidenti që e morën në zvarë në rrugë, imagino se çfarë ju bëjnë emigrantët. Dhe kjo që e thejnë bi vendimit të gjykatës italiane, Shqipëria nuk është një vend europian përsa e përket standardeve, pra ndaj ka një vendim të gjykatës të drejtave të njeriut, ku emigrantët duhet të trajtohen si çdo qytetar tjetër europian kur aty shkel, pra ndaj Shqipëria nuk është një vend i sigurt, Shqipëria nuk është një vend që sjell standarde dhe nuk mund të ndërgohet. Me këtë argument ndaluam. Ky është shembulli që mori sot ish kryeministri i madh italian, Renzi është një personalitet. Në këtë aspekt, ajo që ka marrë jehonën kryesore ka qenë mënyra se si u arrestua Ilir Meta. Por pjesa tjetër, për cilën publiku nuk është shumë i informuar, pasi fotografia ka më shumë se sa brumi, është se nuk ka një akuzë akoma ndaj Ilir Metës. Është personin hetim. Dhe kush do pyet? Në cilin vend të botës, janë tre lider opozite sot, pra tre kryetarë të partive kryesore të opozitës, të cilit janë ose në burg, ose në gjykim. Kryetari i partisë më të madhe opozitës Sali Berisha është në arrest pa akuzë, Ilir Meta arrestohet pa akuzë. Çdo qytetar europian, nuk po flasë çdo qytetar apo kryetar partish, gjykohet Ilir dhe kur ka vendim të formës prerë, merret masa, ekzekutohet vendimi. Aq më shumë kur ka një vendim të gjykatës së drejtave të njerëzit, ku e ndalon arrestimin gjatë hetimit, pa akuzë. Vetëm në rastin kur bëhet fjalë për kriminal shumë të rëndësishëm. Se çfarë kriminale mund të jetë kryetari i partisë së dytë më të madhe të opozitës, ish president, apo ish president dhe ish kryeministri kryetari i partisë më të madhe të opozitës, të cilët u arrestuan pa akuzë vetëm në muajin e fundit të fushatës elektorale. Kjo është ajo çfarë e bën absurdin më të madh. Po. Do t'i kthehemi disa prej këtyre çështjeve që i hapet. Po thash me mirëkuptimin tuaj po ndalem në dy çështjet të cilat me Kosovën kanë bënë. E para mënyra që është po e komentojmë këtu. Edhe e dyta është një qëndrim Mosgabofsha i nënshkruar nga Tedi Blushi, nga partia e Metës, që thot një prej arsyve për arrestimin e ti është lobimi i ti kundër ndarjes së Kosovës. Lobimi i ti për ruajtjen e këtyre kufive të Kosovës. Nuk e di nëse kjo është temë në Tiranë, apo ka provoku dhe reagime atje? Shiko, du të mligjë. Sot ka dy qëndrime në raport me SPAK. Një qëndrim, ata që janë pro SPAK-ut dhe janë bështetës të tjithë tonë, SPAK-u është Amerikan dhe pro
si pas interesave të tyre, pra ne nuk duhet ta kundërshtojmë. Ata që janë kundërshtar të SPAK-ut, ku futëm dhe unë them që SPAK kontrolohet prej Tiranës. Por të dy palet, edhe ata që e mbrojnë SPAK, edhe ata që kundërshtojnë SPAK-un, bien dakord për një gjë. SPAK-u nuk është një institucion i pavarur i drejtësisë. Njëra palë thot komandohet nga Amerikat, palë tjetër thot komandohet nga Iran. Dhe i bëj është shumë i qartë. Asnjë prej atyre që shprehen sot, as kundërshtar, por as ata që janë pro SPAK, bien dakord në një pikë. SPAK-u nuk është një institucion i pavarur. SPAK-u duhet të jetë i varur vetëm nga ligji. Në momentin që ne bien dakord, si kundërshtar, si ata që janë pro SPAK-u, që SPAK-u është një institucion i pavarur, këtu ka një problem të jashtëzakonshëm në raport me demokracinë dhe në raport me ligjin. Tani ka një ndoshta koincidencë, ndoshta jo. Sali Berisha ishte i pari që doli kundër ndarjes Kosovës, është në arrest shtëpie nga SPAK pa akuzë, në hetim. Ilir Meta ju bashkua si president dhe lëboj fort kundër ndarjes Kosovës, është në arrest pa akuzë, në hetim. Që të dy janë kryetarë të dy partive më të mëdha të opozitës. Unë futëm të këta që them SPAK-un e kontrollon Rama dhe them që këtë gjë po e bën për ta pas fushën bosh në zgjedhje. Pra, ai do të gjithë liderët e opozitës në burg para se të fillojë fushata. Fatmirë me dy që kryetari i partisë tretë është në gjykim, i vetmi kryetari i një partie të opozitës që merret me pulari, i cili është në gjykim, po i lutet Edi Ramës të bashkohet në koalicion. Pra SPAK-u po e pastrojnë fushën. Kalojmë tek ata që e mbrojnë SPAK-un. SPAK-u kontrollohet nga Amerika. Tani projekti ndarjes së Kosovës nga erdi nga një pjesë një administrate të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po e martë mirë qenë se kontrollohet nga Amerikanët. Si ka mundësi që SPAK që u kontrollohet nga Amerikanët si pas për kratët të tyre? Po arestojnë pa akus të gjithë lidrët politikë që kanë qenë kundër ndarjes së Kosovës. Ka dhe një gjë tjetër, e cila e betonizojnë këtë qasje. Ata politikanë, apo ata shtetarë, që ju thonë po për gjithë shka ndërkombëtarëve, nuk hetohen nga SPAK. Shiko ku ndodhe Shqipëria sot. Ishin një marveshë në Greqinë e cila përfiton të 6.000 e Edi Rama e kundrështoj dhe janë bërë nga 6 në 12.000. Ilir Meta si president nuk i dha agrimentin dhe e kufizoj, e ndaloj. Kemi sot në manzë një mini shtetë të opozitës iraniane, ku për Shqipërinë është një problemi jashtëzakonshëm. Me vetëm me këtë gjë, Edi Rama siguroi një vizit në Washington në zyrën e presidentit Obama, duke pasur në krah një kriminal të dënuar për trafik droge, ish ministri i Mbrojtjes Samir Tahiri. Në atë kohë ishin bërë publike akuzat ndaj tij. Vazhdoi më tej. Kemi rast në Shëngjinit. Edi Rama siguroi një mini shtet italian për emigrant brenda Shqipërisë, ndërkohë që 35 deri në 40% të shqiptarëve kanë nikur nga ky vend gjatë 10-12 ditëve të fundit. Kërkohet të mbushet me emigrantë të cilët Italia apo vendet tjera të Evropës nuk i pranojnë. Është në negociata edhe me Anglinë për këtë punë. Pra, në qoftë se SPAK menaxhohet nga ndërkombëtarët, ajo toleron të gjitha ata politikanë që nuk kanë më interesin në Shqipëri, por kanë interesin për të zgjidhur problemet e vendeve ndërkombëtare në një vend pa suverenitet të Shqipëria. Arrestohen të gjithë lidrët politikë të cilët janë kundër kësaj. Ky është rasti më i mirë. Rasti moral, ai që besoj unë, SPAK kontrollohet nga Edi Rama. Po e boshatis opozitën, po arrestohen pa akuzë të gjithë lidrët politik të partive opozitare dhe po mundohet ta shabanizojë opozitën. Janë dasi për disa personazhe qesharake, të cilët ambasadë amerikane herë ju premtojnë që do i marrin punë, pastaj nuk i merr dhe i përdorën si opozitë pasat. Kjo është ajo çfarë ndodh me SPAK. Edhe dy çështje, Po rrim edhe pak të kjo ideja që SPAK kontrolohet nga ndërkombëtarët edhe nga amerikanët në veçanti. Kjo është qasja që e kanë ata që e përkrajnë SPAK. Unë nuk e besoj. Po flas ka dy qasje. Një që e kontrollojnë amerikanët, një që e kontrollojnë Iranin. E kuptoshme. Në të dy rastet pranohet që SPAK nuk kontrollohet nga ligji. Kto e kuptova, edhe sqarimi ishte shumë i mirë. Ajo ku du dalë është, po imami kësa hipoteze për të sqaru një gjë. Nëse lidhshmëria e këtyre politikanëve, përveç që janë kundërshtarë të Edi Ramës, është edhe që ka qenë kundër ndarjes Kosovës, a i bie kjo që gjërat pjesërisht mund të ndryshojnë mas 5 nëntorit, mas zgjedhjeve, ose a kondër lidhje me zgjedhjet në Shtetet Bashkuara? Tani, nuk e dija mund të ndryshojnë pas 5 nëntorit,
është pak të rënë ma spekulative, kuptoj, po a beson që ka ndërlidhje. Nuk është, një gjë është sigurt. Në qoftë se vazhdon kjo administratë, nuk ndryshojnë asgjë për shqiptarët dhe faktikisht ky kom po shpopullohet. Të paktën, pas 5 vjetorit, në qoftë se ndryshon administrata, kemi një shpresë që Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të jenë më serioze. Por kjo administratë po e shpopullon Shqipërinë. Qofshin këta amerikanë vendosur emrin se çfarë të duash. Ne i duam amerikanët, jemi mirënjohës për atë çfarë kanë bërë për Kosovën. Por në këto 12 vjet këtë vend e kanë shpopulluar duke mbajtur me çdo formë në krye të shtetit një bandit i cili përveç se ushtron trafik droge, i cili përveç se shet interesat e Shqipërisë, tentoi të shes interesat e Kosovës, tashmë ka në dorë një instrument si SPAK që arreston çdo lider opozite, dënon me burg çdo deputet opozite i cili denoncon trafikun e drogës dhe çdo qytetar i cili pretendon apo shpreson t'i bashkohet revoltës, sot ndjehet i shantazhuar. Kjo është ai që përbëndon në Shqipëri. Edhe ka edhe një gjë. Për qytetarët e Kosovës. Okay. Ata e kanë pamundur ta besojnë, por a dinë që pjesa më e mirë SPAK përbohet sot nga ish agjent i sigurimit Trump Cash Tenderholz. Prokurori kryesor që ka drejtuar për SPAK-un për 3 vjet, kryetari i parë i SPAK-un, ka qenë hetuesi i Tenderholz në Shkodër i cili arrestonte në vitet 90 qytetarë të Shkodrës në Vorë, sepse Vorë, po të bashkë afrohej Tiranës, e konsiderojnë të zonë kufitare. Një bastard të tillë kemi pas në krye të SPAK-ut. 70% sot dhe antarëve të SPAK-ut përbëhet nga ish oficerët sigurimi shtetit. Të gjitha ta që kanë dalë nga sistemi si të korruptuar, sot kanë ose vajzat ose djemë në sistemin e drejtësisë. Pra, sërish kontrolohet prej tyre. Dhe të gjitha që janë sot në SPAK, okay, kanë qenë pjesë e sistemit. Nëse deri tash na u imponua të merremi me njerëz, me emra, me çështje ad hominem, atë merremi pak me meritat e lëndës. Po besoj publike është Meta është arrestuar për atë që është afera Çez. Ka qenë diçka që mediat në Shqipëri e kanë raportuar, më ti është rast i njohur. A ta merr mendja që lënda ka merita, që prokuroria ka lëndë serioze ndaj tij, ose cilat janë reagimet Tiranë? A të bëj një pyetje, ka 8 vjet që është reforma e drejtësi. Ajo çështje ka shumë vite. Personi që është marrë sot e re, këtu pajtohemi. Po, personi që është marrë me këtë gjë ka bërë 7 vjet burr dhe nuk ka nxjerrë emrin e gjermetës. Ti e beson që nëse kishte lënë, nuk do ngrej akuzë? Ti e beson që nëse kishte lënë, do priste Edi Rama apo qoftë amerikan 7 vjet? Çështja është fare e thjeshtë. Në qovë se ka lëndë, pëse nuk ka akuzë? Në qovë se ka lëndë, pëse nuk u vepruar për 7 vjetë ku Ilir Meta ka qenë për balë tyre? Është e qarë si drita e djelit. Jemi 6 muaj e para zgjedhjeve, duhet që çdo lider i opozitës të jetë në burg. Shumë të falenderoj shumë për këtë inkuadrim. E di që e ki edhe ti mbrëmjen të zënë dhe është mojë si gjithë minuta për netë. Falenderoj. Falenderoj shumë. Shikohës të ndëruar, me nejshë kolegu im Qim Peka nga...